Shkrimtari dhe autori dursak, Paul Milo, sjell në treg librin me titull Shtegëtimi i dinozaurëve fluturues. Ky libër është i përbërë nga tregime dhe ese të shkurtra në forum copëzash filozofike letrare, duke sjell njërësi në llojin e vetë. Në këtë libër do të lexoni copëza që e shumta do të shkojnë 2 deri në 3 faqe, por që nga intensiteti i koncepteve peshojnë shumë më tepër. Në këto copëza filozofike letrare është bërë përpjekje të ribashkohen krijesat e ndara dikur në kohë, duke u përballur me njëra tjetrën, me mendimin filozofik, me relacionet shkencore, evolucioni i bashkësisë me ndjeshmërinë individuale. Satira që përdoret në libër është disi absurde në vendin e vet, është detyruar të ndjek diçka shumë të thellë, më mediative dhe as pak empirike. Për ta detyruar satirën të ndjek tregimet e veta hapas hapi dhe aty ku e ka të pamundur, autori ja ka hedhur atë si një pelerin. Promovimi i librit u bë dje në ambientet e librarisë Redon, duke respektuar masat e sigurisë anti-Covid. Në këtë ceremoni ishin të pranishëm kryetari i shoqatës dursi autokton Abdullah Deli Alisi, përfaqësues i bibliotekës së qytetit, shkrimtari Enton Bido dhe Teuta Dhima, profesor Fatmir Minguli, artdashës dhe miq të librit. Pjesëmarrësit në këtë promovim libri ndan mendimet dhe opinionet e tyre rreth autorit dhe veprës së tij.